Përshëndetje, mirë se vini në kanalin tim në YouTube. Unë jam Silvana dhe sot së bashku me mua është Donaldi. Jam shumë shumë e lumtur që Donaldi mas shumë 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 videove të mia, videove jo për lutjeve të mia ka pranuar të bëjë një video me mua, kështu që këtë ditë të publikoj të ta nuk të presa si gjak, kështu që Donald i gati. Please. Që e zonin se nuk mehesh. Sot këna vendos me ba një video se sa ne e njofim njën tjetrin edhe këna ka dhe të pytje, kështu që shpërsoj dimi. Si sa njohna, a jo pytje për në vetin tonë? Po pra, ti më pyt për e fuskat, ti më pyt mu cila është ngjyra ime preferume. E jemi? E jotja. A jo, s'kam bashkë pytje, shnejse. I sjellin, i sjellin. Në çdo video do të bëjmë të njëjtën gjë, domethënë, por që ne jena gati, shohim se si ka më shku. Para se të filloje, ju ftoj ju që jeni të rinj të pak të bani subscribe kanalit tem edhe në këtë mënyrë edhe rritena edhe më tepër. Ku duhet të bëj subscribe? Perfetto. Let's go. Koha me lujt, të rënë, vazhdo ti, në kohë kam pytje të iPad-i se telefonin e kam të filmu. Kështu që... Kështu që unë do të pëpyt ty për veti tem? Pa. Shumë një, sa kam numin e pantoflo? Këtër të dishi? Jo. Po! Jo! Më po! Unë 43 shumë duhen putës të figurët në si jo njëzë ngusht e ngusht. Pantofle do të një 47, 8. 42, që jo në të kam dhuru pusë, janë 42, që pra në i si vesh i kur? Në në verë, atëherë. Nuk e di sa për ju që marrë në mandë videon tonë që kina ba me shprej populore, që do arë një lutit anë kohën me karige. Sa dira pak rëmuj si e të ba disa ndryshime në shpi edhe me që dole atë kja pjesë, në që ose ju do një me pa edhe ndryshime që ne kina ba të shpia, ju ftaj një një komend edhe që Liri komente e publikaj vidin që ose jo nuk e publikaj, kështu që Donal, pal viza si sa, hu ma pykjen e partë, të shmë të kanë mu, no? Në gjyra jam e përferu me. E zeza. Në në vero. Gjyra në qaj ke zefe. Unë e kam shumë gjyra të përferu me. Po te shet e kam të në zeza. Që, nejse. Por që është bluhja. Uff, së të kam paj veç dy i pal që rapi një bluh. Dhe të vazhdojmë. Cilët filma vizat e mërë kam pa ma shumë kur kam gani vogële, si më se... Të më gjithë? Jo. Së më dukane? Jo. Si kam pa sjef? Baldon! Jo. Uff, se di. Olli e Benji me kërcë. Po të ju, bre këte janë mrapa. Një që janë mrapa, janë Olli e Benji janë të aman ku kam gënë 10 vjeqë. Më bene, këngëtori jam i preferu, unë i kam më të pjeshta. Ej, Alli. Alli Limoni. Udi. Alli Lidri. Lidri. Atëherë, tuk e ke jamën ti, e ke ku rallën ti e ke jamën ti. Sa kam masë në pantalonu, si masë të jetë? Uff, që dionë, se kam i dirin. Ta thamon, iste teta. Iste teta, se kam mund një mati. Ti në është aki iste teta, në tërë të dyshe. E kalujme, e kalujme. E kalujme, e? Ishtë të thjeshtë sa për... Sa me shtu pytje. Ashtu, e ti e adin për me disa ki. Ska nevoj me ditë unë sa kam numin, shko e ti e shef pantalonet me se bin zbin. Oke, si ku e mërë shu që jam e gjimnazit ma aferta. Garda se po se më gjedi i këtë pytje, i tham se dy lalli nuk një. Po në shte pa video, po nejse. Ledina. Yes, Ledina! Zuar, Ledina. Dhe që i këtë e mërë ndisë, dhe që tjetër. Që pasë varë tjetër? Ha? Migenja. Ashtë universitetë. Ha? Taj, të ke pëtën të. Si më stetë, unë kam mjëllë e hëllëqë. Në me kërësën të të gjemë në mëllë. Po, jo.
jo, bra, jo. Po, jo tash. Jo. Ha? Po. Po? Po. Mas të jo kat, se për deri sa kipa këtë pitu me thënë që e kemi e lëbë një kat. Shumë mirë. Ok, që po nëzdi, se së di, s'kam di, se sa lukë kene pas shpite, e thë u sa e lëbë një kat. Nese, se kam mirë dhe mëne. Ok. Pyte e mash, që bajon kur mërësitëm, kur bajon me njerëva? Hënë thëjtë në omë, që ke me marjede. Më litëm habit, e? Ok, hëtë dhe kja është pyjtje e vrejë më. Sa dërkut sa kam shmi. No, no. Sa centime kam gishti në vogël kamës. Ma da. Aha, jo, am ke thonë dim bën pyjtje se sa më njef. Hajde. A dhe kja është bëhet pjes. Ha. I kaqë. E sa centime është? Nuk e di sa sti se dhe në sa centime. 5 centime kam matë parë. 5 centime, më garda. Pesë centim. Cilat më pëlqejnë më shumë, gjinset apo fullnat? Tyje? Ti muze ty i fullnat! Faq, cilat të pëlqejnë më, që me pa unë me i? Jo, jo, jo. Më mirë, mësuj cilat më pëlqejnë më me vesh, më mësuj cilat pëlqejnë ty, më pa. Gjinset. Më pa ti? Gjinset. Tutto gjins. Me ka unë? Po. A gjehet burin atër. Atëherë. Ha, qatë tjerës. Tu se dëmë e kurit vjeti, përshojme dhe e kurit. Kua me kurit? Dë më thamë, Donaldi, jo gjehet. Dëmë has gjehet. Dëmë siper. I bin mujnë. I bin mujnë tëk tëk tëk. O, së s'me imagina unë dhe më thamë. Por që, pa, gjehet, gjehet. Atëherë, kja është një pyrje shumë specifike. Ku kam qef me investu unë, ma shumë? YouTube. Përveç YouTube-it? Instagram. Në botën e internetit. Ja, ja, përveç pjesë... Iba. Përveç pjesë social media. Familje. Në bërë, nuk është përgjigje sëkë, po hajtë, ma, hajtë. E piti, se shofë kota i padi. E po, po di që me në sponsorizu, ja, tre telefonë, dy telefonë. Se ma em një mësu se unë kam orri ma shumë në të njëtën të me shkollore. Në shkollë të mesme, e kërkena jam. Më ka bom si me dhe mu, bre. Qa e landet? Letërsi. Atëherë ti ki u rritë të tanë, a? Qa letërsi e të me? Ti ki u rritë në mësusin e matematikës. Që të ka djarë jashtë, e ti e nga të me të po nuk e djarë. Zisha, ja, kjo është në rrallë, pësa të është bëdi është për së marit. Në kam rëqish klasë partë dhe në klasë mantë. Dhe në klasë sa kam bëndë, tre marë, pesë marë. Atje ke pasë probleme në zyshën përgjithësi. No, vetëm matematikës. Ushtë ka bëndë dhe i njëve. Une kam një pytje, po ka dy përgjigje. Aktori jemi preferuar për telenovelat edhe për Hollywoodin, thamë qëto. Kështë po gjithë njanin, për telenovelat është ajnë si e kënë tana telenovelat që ahë më e më nejtë është Meksikoni, Spanjolë e asa është nejtë. Kurse për kështu... Ti jëtë më thuj e emën ku ka... Ose di me emën ku që e për mëma? Ti jëtë ku ka Luit. Ajnë si ka Luit... O, që di onë të që këtë filmin e fundit, El Dragon që në do. No, jo, së është taj Sebastian Rulli. Sebastian Rulli, sa Rulli? Rulli është një shpinë. Ashtë një tjetër i Fast and Furious i ka dek. Po? Paul Walker, a që ava. Po, po, shifë, se kur të thamë me në këti aktorit, e një fati së ati ke pa filmin. Vin Dizeli. Jo, me zemër, për të në novere, e më të thamë ke pa dhe ti filmin. Qo, që i kujtaj pa? Se ke pa ti mar Një aktor më pëlqen mu. Po që di unë, ujtë është mu, ati ku më thu Mari Quin, ku në të edhe të me Elazia Gabelve. Okej, nëjse, përveç Paul Walker që ka dek më pëlqen, Liam Hemsworth ishë mundi i nëjë të sajës. Edhe më dhjëmë lebi. Ko ishi? Nëjse. Pa. Cile është cimi si këmë ka ma shumë cërë? Po dihet sen, ku shkon pedon, hajde luje qyqek.
Sa e kam numin e kamës. 38-39. Vabe, unë i gamë e shumë, si vajan në këntar një jam i preferu. Shqiptar edhe i hujë. Maj malin, vabe, Ero Gjizi, që ta duq dhe pas shenem? Shashto. Ej huj. Ke shumë malume, ke... Jo. Kote fund, ke J Balvin, ke Will Smith. Ja, Will Smith është të ta. Jo, se di, ke shumë. Po ke qojtë si pike fitume, se në gjitha atë mallin vene. Kur është maj mallin vene? Ta mirë. Daddy Yankee është. Ha, për një të... Po së është një të, nuk është një të? Këtë po ma, po s'ma gjitha, dhe më thonë, nuk... Të mas thonë që në burri e. Pia alkoholike që më pëlqen mu. Limoncelli. Meloncelli. Vena. Në to me pëllë, që ke isem shërë, shtërë. E veç i të s'ma mori me nga sëse qërë. Po të mi hëtë cële është, vena. Jo, është i venë, për nuk ka venë. Eee, sangria. Venë. Po të anqë në abet. Jus. Dhe ven me është sangria, përshë është? O, kapito, për nuk është fix ven. Vena është pa fruta mrenë. Okej, okay. Aja moshtë, sa ven, a moshtë. Kjetë dhejtë. A din ti dojnë di përmen dhe 4-5 pije, thusë nga pjernis. Po ju me se të të kohë të funet, kipë nga pitë ankojnë melanqen, lë limonqen. Ti njëtë o uj, o nga 0, melanqen, limonqen. Ma, nuk jam pjernis, ma. Kiti. Cili është litori e jemi preferu? Milito. Milito. Ka kënë, dhe përfëm. Ka me kënë, ka me kënë e fukët. E të tjetë. E fumet e jemi. Një shekuj të shekuj dhe. Amen. Qa unë pëlqe ma shumë? Makaronat, mishin, sushin, apo peshko? Mish e peshk se hanë. Sushin se hanë. Zdi zha që pëtë zërë. Pastat, makaronat. Mishin e hasëm, gjerë e sigur zonë si samë majtë. Si. Papa, Mara Eloja, edhe unë nuk e kam ide, po ide, se kam se kena dollë me pytje, se të nalë ka posë dhe pytje, se kam të malë gjithë dhe e kamës. Po ne? Që të menarën për këtë vidi jam lu Donaldit, po jo shumë, po zdi dhe me thonë, po ja kam u shmenën edhe për një video tjetër, kështu që... Qëndroni të kanali jem, subscribe, nishtë një edhe në Instagram, Silvana Gjeqaj, gjithashtu edhe në TikTok. Rolla ju të mbëmën, janë i falemnërë të tonëve që nga kanë pa. Falemnërë se nga kini pa, e ashtë për leshe më nëzime, e kalu që një, e heqë në të. Mos e shini se është që shumë down kur delin për video, po sa të fiku në kamerën, fillojnë bateritë edhe s'nalet ma. Yes, fillojnë bateritë se se dhe më dohë. Dë mullë me fjeqë këtë randë një vjetër. Kështu që faleminderit se tanë që keni pa këtë video, juftojnë të bani like, comment, subscribe, gjithashtu. Në bani tag edhe në momentin që keni të pa video në YouTube. Shifemi të këtë video tjetër, dhere atëherë. Ciao, ciao. Ciao, tam. Bye, bye. Bye, bye.